Për rreth 3 orë, ministri për shtetin dhe pushtetin vendor Arbian Mazniku është pyetur nga prokurorët e SPAK. Pas dëshmisë, ai nuk bëri të ditur për mediat çështjen për të cilën ka dëshmuar. Isha i ftuar si një person që kisha dieni për çështje, dhash informacionin që kisha dhe mbarova. Për cilën çështje? Për cilën çështje zotë Mazniku? Po, lutem. Gjatë kohës që Mazniku dëshmonte, në SPAK-u paraqit antari kryesisë së Partisë Demokratike Belind Kılıçi. Për mediat, ai akuzoi drejt për drejt Maznikun dhe kryebashkiakun e Tiranës, Erjon Veliaj, se kanë abuzuar me detyrën. Ndërkohë që zëvendës kryetari i bashkisë, Arbian Nusret Mazniku, hante biftek 1000 euro në Dubai, aty ku rrin pasanikët më të mëdhenj të botës, keni parë protestat e qindra mijëra familjeve që përzieshin dhe nxirreshin prej leckash nga shtëpia e tyre. Kılıçi paraqitë një kontrat që sipas ti, kompania Vas Construction me firmën e Mazniku gjatë kohët që mbante detyrën e nën kryetarit të bashkisë të Tiranës, ka shembur 13 pallate në zonat të ndryshme të Tiranës pas tërmetit të vitit 2019. Kjo aktmarrveshje kriminale është firmosur nga vet Arbian Mazniku në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, që i ka hapur rrugën shkatrimit të qindra banesave të qytetarëve të Tiranës përmes kompanisë 5D dhe më pas i ka hapur rrugën ndërtimit dhe betonizimit të qytetit të Tiranës sërish me kompaninë 5D të zotruar nga 5 drejtorët e bashkisë. Ai thotë se ky subjekt më pas ndryshoi emrin në kompaninë 5D. Është një aktmarrveshje e firmosur mes Bashkisë Tiranë dhe kompanisë 5D dikur e quajtur Vas Construction. Kılıçi thotë se dokumentet që ai do të depozitojë në SPAK do të ndihmojnë hetimin për të zbardhur këtë çështje, për të cilën thotë se janë të përfshirë drejtuesit dhe administrata e Bashkisë së Tiranës.